Qeveria e Kosovës ka miratuar projekt ligjin për disa ndryshime në kushtetut, ndryshime këto që ishin të nevojshme për t'i hapur rrugë ngritjes dhe funksionimit të një gjykate të veçantë, e cila do të gjykojë rastet e dyshuara të krimeve të luftës. Ngritja dhe funksionimi i një gjykate të tillë ka 2 vjet që diskutohet dhe Kosova e ka pranuar një kusht të tillë nga komuniteti ndërkombëtar. Por ashtu si në fillimet e këtij diskutimi, edhe tani që ndryshimet kushtetuese do t'i kalojnë kuvendit për miratim, reagimet kanë qenë të shumta të ndryshme. Gjatë mbledhjes së qeverisë, zëvendës kryeministri Hashim Thaçi ka prezantuar propozimin për ndryshimet kushtetuese, duke theksuar se krijimi i gjykatës së veçantë do të zbarë të vërtetat mbi pretendimet e padrejta që janë bërë Kosovës. Ne nuk kemi asgjë për të fshehur, prandaj edhe ballafaqimi me këtë problematik është në interesin e të gjithëve, ka shtuar Thaçi. Një element që ka krijuar më tepër debat dhe reagime në Kosovë është fakti se kjo gjykatë do të qëndrojë mbi sistemin gjyqësor të Kosovës dhe do të marrë në shqyrtim disa akuza për krime lufte ndaj ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Megjithatë, kryeministri Sa Mustafa ka deklaruar se krijimi i kësaj gjykate nuk do të jetë hetim për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, por mbi disa individ. Pas miratimit në qeveri të projektligjit, presidentja kosovare Atifete Yahjaga dhe ambasadori amerikane në Prishtinë Tracy Ann Jacobson kanë përshëndetur vendimin, por opozita është shprehur më njëherë kundër. Madje deputetët e televizisë vetëvendosje për këtë rast kanë njoftuar thirrjen e një interpelance me kryeministin Mustafa. Deri tani forcat opozitare kanë njoftuar edhe votën e tyre kundër ndryshimeve kushtetuese. Kuvendi i Kosovës ka 120 deputet dhe për miratimin e ndryshimeve kushtetuese duhen të paktën 80 vota, duke përfshirë këtu edhe 2/3 e votave të deputetëve nga radhët e pakicave. Partia Demokratike e Kosovës e Hashim Thaçit dhe Lidhja Demokratike e Kosovës e Isa Mustafës kanë së bashku 68 deputet, ndërkohë që bashkë me 20 deputetët serb dhe të pakicave të tjera i kanë mundësitë e miratimit të ndryshimeve kushtetuese.